Përshëndetje and mirëmëngjes to all of you. I'm extremely pleased to be able today to present again to you the Zafest together with Vlashent. Atëherë, përshëndetje dhe mirëmëngjesit të gjithëve ju. Jam vërtet shumë i kënaqur që jam këtu përpara jush sot së bashku me Vlashentin në mënyrë që ne të prezantojmë Zafestin së bashku. We have started discussing these ideas of supporting the festival already months ago, and now we are really close to the event, and I just discussed with Vlashent the latest details. I understand that we are going to have a great festival. Në fakt ne kemi filluar diskutimet për Zafestin shumë kohë më parë, do të thosha muaj më parë. E kemi diskutuar lloj hollësirash. Megjithatë, tashmë që kemi ardhur në vigjilje të vetë aktivitetit, me Vlashentin diskutuam edhe disa gjëra të tjera dhe tashmë e kam kuptuar fare mirë që ky Zafest do të jetë vërtet i mrekullueshëm. When Vlashent spoke to me about this festival months ago, I immediately see the EU dimension of this initiative, the European Union dimension of this initiative. Dhe në fakt, kur erdhi Vlashenti dhe bisedoi me mua dhe më tregoi pikërisht për Zafestin, unë menjëherë kuptova se sa i rëndësishëm do të ishte ai në lidhje me dimensionin e Bashkimit Evropian, pra me vetë BE-n dhe qasjen e saj në Shqipëri. All what Zafest wants to deliver as a message is what the European Union wants to deliver as a message, and it is fully in line with what we do in the area of cultural and touristic development of Albania. Në fakt, pikërisht mesazhi i Zafestit, ai mesazh që dëshiron të përçojë Zafesti, është pikërisht mesazhi që dëshiron të përçojë Bashkimi Evropian në Shqipëri, pasi ky mesazh është në përputhje të plot me politikat e Bashkimit Evropian, si për kulturën, për artin, por edhe për zhvillimin turistik të Shqipërisë në veçanti. Bringing people together in an area like TET is really what we aim to do from a European Union. There are three words that I would like to use for this European Union support. One is revival, the second is development, and the third is preservation. Pikërisht pra, ideja është që ne të bashkojmë njerëzit me anën e kulturës dhe të artit, e në veçanti këtë gjë ta bëjmë në veri të Shqipërisë, në zonën. Dhe qasja e Bashkimit Evropian këtu, do të thosha unë, vjen me anën e tre fjalëve që dëshiroja të ndaja me ju në lidhje me mbështetjen e Bashkimit Evropian për Zafestin dhe për kulturën në përgjithësi. Fjala e parë është rigjallërim, e dyta zhvillim dhe e treta ruajtja e kulturës. Revival because of the need to revive the Albanian values and traditions, and I'm very much looking forward to listen to the fairy tales, the stories that important artists are going to tell us. Dhe do të vazhdoj pak në fakt të shtjelloj pikën e parë, ajo që thash, pra rigjallërimi. Dhe këtë e them për arsye se me anën e këtij festivali ne do të rigjallërojmë pikërisht këto vlera, këto tradita të rëndësishme shqiptare, të cilat do të na vinë me anën e prallave që do të na tregojnë artistë të ndryshëm ato ditë që do të jemi atje. The second point is the development of a local economy. We need to help those areas, the highlands, to be relaunched from a touristic point of view, but economic point of view. And this initiative can bring the attention that we need. Vlashent mentioned the idea of going beyond the border of Albania. We already have a project, cross-border cooperation project with Kosovo, and I think Zafest can become another project to work cross-border with Kosovo, but why not also with other neighbor countries. Dhe pika e dytë, pra siç e thash, ka të bëjë me zhvillimin. Dhe nuk është e mrekullueshme në fakt që ne të ndihmojmë për zhvillimin ekonomik të këtyre zonave, në veçanti të zonave malore të Shqipërisë. Pra të ndihmojmë këto zona që ato të arrijnë potencialin e tyre më të por edhe të ndihmojnë ata në anën e zhvillimit ekonomik. Dhe kjo iniciativë është shumë e rëndësishme
Dhe mendoj që ashtu siç e tha edhe Vlashenti, ne pra dëshirojmë të shkojmë edhe përtej kufive dhe pikrisht ne kemi një projekt ndërkufitar me Kosovën dhe unë them që Zafesti duhet jetë pikrisht i tillë, duhet jetë një projekt ndërkufitar në mënyrë që ne këto çështje, këto iniciativa t'i çojmë jo vetëm në Kosovë, por edhe në vende të tjera fqinje. And finally, preservation, of course, of nature and to raise awareness through the festival of the impact that on nature our action has. So these values are all European Union values, but as Vlasen said, the fourth in the morning is probably the core of what we want to send out as a message. How to make sure that what is happening in TET this weekend has an impact on the future of Albania as a European country, as a European Union country. Why is important to discuss the values of Albania now that Albania is deciding on its own future? And that's really the core of what we would like to discuss with artists, with people, I hope with many young people, as we have done since months now, together on Sunday morning. Dhe së fundmi dëshiroj që të flas për pikën e tretë, e cila ka të bëjë me atë që thash është ruajtja. Në fakt këtu e ka mbajtjen pra të natyrës, sepse ne duhet jemi gjithnjë të vetëdijshëm për ndikimin që kemi ne tek natyra dhe tek ndikimi pra që ka çdo veprimi ynë tek natyra. Ashtu siç e tha edhe Vlashenti, pra të gjitha këto, të treja këto gjëra janë në fakt vlera të cilat dëshiron t'i përçojë Bashkimi Evropian. Dhe së katërti, ajo që është shumë e rëndësishme mendoj unë dhe është dhe thelbi të gjithë aktivitetit dhe festivalit, është aktiviteti që do të ndodhë në mëngjesin e datës 4 gusht. Është ai të themi diskutim apo bisedë që do të bëhet mëngjesin e asaj dite, paraditeje, në Thet, ku ne shpresojmë që të diskutojmë me artistët, me të gjithë njerëzit pikërisht për ato vlera që ka Shqipëria, ato vlera që Shqipëria dëshiron t'i përçojë si shtet antar në të ardhmen në Bashkimin Evropian. Dhe ato vlera të cilat Shqipëria pra ka vendosur që t'i bëjë dhe vlerat e BE-s. Shpresojmë që këto diskutime ne t'i bëjmë me artistë, me banorë të zonës dhe me shumë të rinj, ashtu siç kemi biseduar edhe gjatë muajve të mëparshëm. Zoti ambasador, ju folët për ruajtjen e vlerave natyrore Dina e teatrit dhe gjithë lufta që po bëjnë për ta ruajtur atë një ndër vlerat e trashëgimisë shqiptare. Would not be necessarily the concept. Vlashenti thash në fakt që do në pyetje dhe që ndoshta nuk është se do të ishte koncepti kryesor Zafesti, edhe pse për këtë jemi këtu sot. More seriously, I think this issue is an important one. Por më seriozisht dëshiroj të them që kjo çështje është një çështje vërtet shumë e rëndësishme. And is part of an intense debate in the Albanian society that involves feelings and interests. Dhe është pjesë e një debati intensiv që po bëhet në shoqërinë shqiptare, në të cilën janë përfshirë shumë ndjesi, ndjenja dhe interesa. It is therefore a sensitive but also politicized issue. Dhe për këtë arsye, kjo është një çështje delikate, por edhe e politizuar. Of course, it's not up to us to say whether there must be a new theater or alternatively a renovation of the current one. This is a decision of the Albanian authorities. Sigurisht që nuk duhet jemi ne ata që të themi nëse duhet të ketë një ndërtesë të re apo rinovim të ndërtesës së vjetër. Këtë detyrë e kanë autoritetet shqiptare. Our position on this matter has been clear since last September. As you might remember, the European Union has called on the Albanian authorities to pursue the compliance with EU
public procurement rules and ensure a non-discriminatory market access to this project. Ashtu siç e dini edhe ju, pozicioni apo këtë çështje ka qenë mjaft i qartë që nga muaji shtator i vitit të shkuar. Bashkimi Evropian u ka bërë thirrje autoriteteve shqiptare që ato të jenë gjithnjë në përputhje me të gjitha rregullat e prokurimit publik të Bashkimit Evropian dhe të sigurohen që të ketë qasje jo diskriminuese në treg. So this principle should guide the Albanian institution. Now we understand that a tender has been launched for the development project of the National Theatre. Dhe ky duhet jetë parimi në fakt që duhet të udhëheqë autoritetet shqiptare dhe kuptuar ne tashmë është lançuar tender. It is important, I think, that clear and transparent criteria for the selection of the successful bidder are defined, and most importantly, that a fair and free competition is ensured by the Albanian institution. Dhe mendoj që është shumë e rëndësishme në fakt që të ketë kritere të qarta dhe transparente për përfshirjen e pra atij që do të jetë i sukses për këtë projekt dhe po ashtu që të ketë edhe një qasje pra të drejtë dhe të ndershme në lidhje me këtë çështje dhe siç e thash pra ajo që quhet qasja apo aktesja në Ambasador Fiorella Bileqa, Radio Televizioni Ora. Ky ligji për teatr, Presidenti e ka kthyer në kuvend, gjithashtu ndërsa majoranca e ka rikthyer sërish për të prishur godinën e vjetër dhe për të ndërtuar teatrin e ri, ndërkohë që Presidenti pak ditë më parë ka quajtur në Gjykatë Kushtetuese. Gjykata Kushtetuese është jashtë funksionit, por a duhet të pritet një Gjykatë Kushtetuese që pastaj të merret një vendim edhe nga ana e qeverisë për ta shembur ose jo? Sepse të njëjtën gjë ka thënë sekretari i përgjithshëm i OSBE-s, Greminger, që duhet të presim vendimin e Gjykatës Kushtetuese për të marrë një vendim për teatrin. Faleminderit. I followed the statements of Thomas Greminger, who has subsequently clarified his position. I kam ndjekur në fakt Gerit, i cili në fakt më pas nxori edhe një deklaratë tjetër për të qartësuar më shumë pozicionin apo qëndrimin e vet. I think, as I said, this issue is subject of a debate, and for us it's important that the rule of law is respected. A bidding is open until September, and I hope that the free and fair competition will be ensured until the very end of the bidding, which I understand is until the 19th of September. Në fakt, pra siç e thash, kjo është një çështje e cila vazhdon që të ketë, për cilën vazhdon të ketë debat të madh në Shqipëri. Ajo që është shumë e rëndësishme për ne është respekti i sundimit të ligjit apo i shtetit së drejtës. Pra procedurat e tenderit duhet, siç e thash, pra të jenë në përputhje me ato të BE-s. Me çdi tenderi është i hapur deri në shumë e rëndësishme është edhe çështja e konkurrencës së lirë dhe të drejtë. Pra procedura e tenderit me çdi do të vazhdojë dhe që këto gjëra të jenë deri në fund dhe procedura e tenderit do të jetë e hapur deri në datën 19 shtator. Edhe një pyetje. Forma e protestës së artistëve dhe forma e ndërhyrjes policisë, a ishin një proteste siç e parashikon kushtetuta, a u shkelën nenet e kushtetutës me ndërhyrjen e policisë? I just met Mr. Budina, and that I am very happy that he is present today. We have met in the past. I'm also very happy that in this very room his movie was broadcasted the same day of the protest the other day. I think that this is a very difficult issue, must be tackled with care, with restraint from every side, including from law enforcement, that has to apply the basic rule of respecting the freedom of expression
of the citizens. And as I said, as far as the EU is concerned, therefore, within the limitation of our competence, is the most important element is that the free and fair competition of the open bidder is ensured. I would like, if you agree, to close this chapter on the National Theatre and move on. Vlasen and I are here to discuss a very important cultural issue, which is the ZA Festival. So if you have any question on the festival, we would be very happy to reply to you. Atëherë, faleminderit për pyetjen. Unë e shoh në fakt që ajo është e pranishëm sot me ne. Ne jemi dhe me kënaqësi ne kemi pasur një I cili është shfaqur këtu në Unë mendoj që kjo është një çështje fakt e vështirë, cila duhet të trajtohet me kujdes, pra me kujdes nga të gjitha palët e në veçanti edhe nga autoritetet ligjzbatuese, duke respektuar në çdo moment rregullin bazë të fjalës dhe të shprehjes. Tash, sa I përket Bashkimit Evropian, dëshiroj të them edhe një herë që për ne elementi më I rëndësishëm këtu është ai që ka të bëjë me konkurrencën e lirë dhe të drejtë, që kjo të sigurohet deri në momentin e fundit të kësaj procedure tenderimi. Dhe me lejen tuaj, unë shpresoj që t'i lëm me kaq pyetjet për teatrin, kjo për arsye se unë dhe Vlashenti jemi këtu për të folur për çështjen e zafet, treguar elemente të ndryshëm të këtij aktiviteti kaq të rëndësishëm kulturor. Faleminderit. Atëherë të kthehemi tek Zafesti, kujt publiku do t'i drejtoheni Vlashen, duke qenë se ju vetë theksuat qeveriu është një zonë pak e mbyllur dhe aktivitetet kulturore aty mungojnë. Ju jeni ai që iniciuat këtë me një kauz të mirë sigurisht për pastrimin e mjedisit, po tani mendoni që pjesëmarrja tyshme do ta justifikojë gjithë këtë punë nga mbrapa? Tani publikut që ne adresojmë është I të gjithave pjesëve të tjera. Domethënë, patjetër që ana e mjedisit është shumë e rëndësishme sepse ne bëjmë pjesë të mjedisit dhe në momentin që edhe mjedisin e trajtojmë mirë, sigurisht edhe ne përmbushemi shumë më tepër dhe sigurisht gjithë na bën përshtypje kur shohim jeshillik të mirë apo natyrën që ruhet mirë, ajo na furnizon ne. Edhe na jep më tepër forcë me vazhdu përpara. Nuk mund të jem komplet indiferent, se unë jam artist për vete dhe kam shumë të vështirë që t'i përgjigjem vetëm pyetjeve kulturore. Personalisht, nga ana artistike jam afër gjithë artistëve në çfarë lloj vështirësie që ato mund të shfaqin. Mendoj personalisht, megjithëse asnjë nuk më drejtoi asnjë pyetje, jam më tepër për diçka që I përbashkon njerëzit dhe nuk I ndan në klasa, dhe besoj që jemi gjithë dakord. Për me mujt me ndryshu gjërat që nuk na pëlqejnë. Nuk I besoj forcës, nuk besoj të asnjë njeri që përdor forcën me ndryshu diçka, përkundrazi. Edhe me artin tim, edhe me këngën që ka dalë së fundmi, mendoj që ndryshimi duhet filloj nga ne, edhe dal nga dal shkojmë kundrejt diçkaje që na përbashkon, nuk na ndan, pa pritur nga të tjerët. Nëse keni pyetje të tjera, mund t'i bëni lirisht. Për zotin ambasador, Zafest ka qenë gjithmonë një festival që I ka mshuar lirisë, artit edhe vullnetit të qytetarëve dhe të artistëve. Për sa I përket çështjes së teatrit, janë minimalisht mbi 200 firmëtarë, artistë, intelektual që kërkojnë që kjo godinë të ruhet. Sa rëndësi ka vullneti, dëshira e këtyre artistëve duhet marrë parasysh apo duhet nënvlerësuar dhe anashkaluar siç po bëhet aktualisht? Faleminderit. About the festival, but I understand that this is a very important issue at this moment, and your angle is the right one. This is an issue that
deserve a discussion, and the freedom of expression of the artist is something that we want to preserve also in the festival. As I said, this is a matter for the Albanian institution. As far as we are concerned, I want to repeat what I said. As far as the relations between the European Union and the Albanian institution is concerned, very important, and within the time that the call is open, a free affair ensured, and the successful builder will respond to the basic principles of the human rules. In terms of freedom of expression, it is clear that we fully support to discuss with them, as we have done in the past, and I'm very happy that some of them are here today, because they are always welcome in Europe House and in the EU delegation. Za festin, megjithatë, unë e kuptoj që kjo është një çështje vërtet e rëndësishme. Në lidhje me këndvështrimin tuaj, pra mënyrën se si e trajtuat çështjen, ajo është vërtet një mënyrë e drejtë për ta parë atë, dhe për këtë arsye meriton vëmendjen e të gjithëve. Për ne, ajo që është e rëndësishme është liria pra e shprehjes e artistëve, që ajo të ruajë, po përpiqemi ta bëjmë edhe në Zafest. Sa i përket Shqipërisë, pra, dhe unë e thash që janë institucionet shqiptare ato të cilat duhet ta marrin vendimin në lidhje me këtë çështje, megjithatë atë që thash më parë në lidhje me marrëdhëniet ndërmjet Bashkimit Evropian dhe institucionet. E rëndësishme është që brenda periudhës së tenderimit të sigurohet një konkurrencë e drejtë dhe rregullave të prokurimit të ruhet dhe të ndiqet dhe nga ai apo ajo që do të jetë në fakt edhe fituesi. Ne shpresojmë me ta dhe të angazhohemi me ta ashtu siç kemi disa artistë, dhe kjo është e rëndësishme për arsye se jo vetëm Europe House, por dhe delegacioni i Bashkimit Evropian është gjithnjë pra shtëpia e të gjithë atyre që dëshirojnë të shprehen lirshëm. Unë kam bërë filmin ato zona në Valbon, fillimisht kam qenë theth, dhe gjatë realizimit filmit patëm një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me banorët e zonës. Përveç artistëve, ju keni parashikuar si mund përfshihen për shembull dhe ata banorë, sepse vura re që kishte një potencial të madh artistik. Atëherë, dëshira ime ka qenë gjithmonë që të kemi sa më shumë artistë edhe nga Shqipëria, jo vetëm të zonës qyteteve, po edhe të thethit. Festivali është i hapur për gjithë artistët, që kanë edhe një lloj niveli që mund ta përfaqësojnë veten denjësisht edhe ato. Kështu që është i hapur për gjithë artistët që kanë dëshirë të marrin pjesë në festival. Më së fundi kemi shtuar për shembull një kornizë me fotografie me të gjithë kafshët e egra të atij vendi që janë të cënuara ose janë ende aty, dhe çfarë mund të bëjmë që t'i ruajmë. Kjo ka qenë diçka që ka ardhur krejt natyrshëm, dhe unë edhe gjithë grupi i jonë, se nuk mund t'i bëj gjërat vetëm, e ka përqafuar si ndodhi. Kështu që patjetër të gjithë janë të mirë pritur. Signor Soreca, l'ultima cosa, po flas në shqip, më fal. E fundit, nuk jam dakord me ju, nuk është e politizuar situata. E dyta, qeveria duhet të respektojë artistët, të pres. E treta, mos t'i sulmoj brenda Teatrit Kombëtar. E katërta, ne ju kemi kërkuar një takim dhe duhet takohemi sepse situata është shumë kritike. E pesta, minimumi që mund bëj qeveria përpara se të filloj tenderin, i cili është i palishëm, duhet të pres vendimin e Gjykatës Kushtetuese, sepse kemi gjysmën e popullit që nuk është i përfaqësuar, dhe
E gjashta, ne kemi filluar aktivitetin në Teatrit Kombëtar, po bëjmë rikognicionin e tij, informacionet e qeverisë nuk janë të sakta, teatri nuk rrezikon, dhe ne kemi hapur festivalin për mbrojtjen e teatrit, ku do të vinë artistë nga e gjithë bota, përfshi dhe zotin Placido që na mbështet. Nuk doja që të hapja asnjë polemik, doja thjesht të komunikoja. Ne do t'i zgjidhim me maturi, ashtu si 1 vit e gjysmë, ne kemi bërë vetëm protestë paqësore dhe jemi investuar 3 ore në ditë për të fituar demokracinë në Shqipëri, të cilën do të realizojmë. Të falenderoj shumë për takimin dhe për respektin që treguat dhe ju nxis të vazhdoni mbështetjen për artin shqiptar, sepse është e vetmja mënyrë që Shqipëria të futet me anë të kulturës. Faleminderit.